gjatë muajit tetor, do të kemi fushota, fushota, fushota dhe vetëm fushota. Ai do të na premtoj këto, unë ato, ne ju ata ato këto, e ju keni me nejtu këqyrë. Shtruat pyetja, çfarë kanë përgatitur partitë tona politike si vjet për të tërhequr vëmendjen? Kush nga këngëtarët tona do të dridh belin për ta? Por më shumë detaje ndjekim materialin përgatitur e nga spërit në vazhdim. Flamuj, emblema e mbledhi në çdo vend, kur vjen koha e fushatave zgjedhore, çdo qytet mbulohet me këtë lloj pamje, që tashmë është bërë si një traditë. Sallat mbushura me njerëz dhe politikanë, që premtojnë dhe vetëm premtojnë, nuk ndodhin vetëm tek ne, për t'i plotësuar sa më shumë premtimet e tyre në fushata zgjedhore të organizuara nga partitë politike. Gjithmonë shohim edhe këngëtar të shumë, duke e bërë atë që din ta bëjnë më së miri. Beyoncé, Katy Perry, Bon Jovi, Lady Gaga e shumë të tjerë janë vetëm disa nga yjet botërore, të cilët një herë në 4 vite dalin në publik për të favorizuar kandidatët e partive politike. Në organizime spektakulare, me performansa që kushtojnë disa miliona, këngëtarët botëror e bojnë çdo fushatë të paharueshme me performansat e tyre. Por të njëjtën gjë nuk mund ta themi edhe për fushata tona. Elita 5, Leonora Jakupi, Blero, Soni Malaj, Katrina Selimi, Qirieta, Adelina Ismaili e shumë të tjerë, janë vetëm disa nga këngëtarët tanë që mbështetën subjektet politike në zgjedhjet e kaluara. Të njëjtin fenomen e përjetuam edhe këtë vit. Janë apo nuk janë simpatizantë të këtyre partive, për këngëtarët tanë nuk paraqitin ndonjë problem. Disa ditë më parë u hapën fushata zgjedhore në të gjitha qytetet tona, me organizime si çdo herë, as në këto mbledhi nuk munguan këngëtarët tanë. Të gjithë u treguan të gatshëm për të performuar sipas kërkesave të partive, por sikur një pluhur i zbat ka ploj këto fushata, sa i përket performancave të artistëve. Më ndryshe se çdo herë, këtë vit rëndësia e performancave nuk ishte në nivelin e duhur. Me disa skena të vogla e të papërshtatshme, këngëtarët tanë mundoheshin të argëtonin ata pak njerëz që ishin në sallë. Edhe AKR, përdallim nga zgjedhjet e kaluara, për hapje të fushatës, nuk ishte menduar ndonjë ceremoni aq të rëndësishme sa i përket muzikës. Për të argëtuar të pranishmit në Gjakov, i ftuari ishte artisti i popullit Mirosh Kabashi, i cili ndoshta është i vetmi artist që nga kjo fushatë nuk nxorri të holla. Të njëjtën atmosferë nuk e pam në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtinë. Jehona Sopi, Vesa Luma, Besart Halimi, Linda Hakaj, Plaka Krelani, Kili e shumë këngëtar të tjerë u bashkuan me LTK-n për këtë fushat, me veshje solemne e disa me veshje modeste, me një klim të ftoqëm që zotronte sallën me ambient të hapur. Të gjithë këta këngëtar u paraqitën në skenë me këngën e bërë për LTK-n, e cila do e përcjell në çdo fushat. E gatishmëria e tyre për të përfaqësuar kryetarin e Prishtinës sigurisht edhe u pagua mjaft mirë. Mira Euro u shpenzua për një ditë vetme e një performancë disa minutëshe. Ndërsa Dona Lalloshi, së bashku me vllahun e saj Milotin, kishin zgjedhur qytetin e Prizrenit për të argëtuar dashamirët e LTK-s atje. E Teuta Kurti, e cila pas lindjes së vajzës së saj, si kur e la anash pak skenën muzikore, për të mbështetur partin politike AK, ajo u tregua e gatshme për performancë, edhe pse ditët e para të fushatave nuk morën rëndësinë e duhur për anën argëtuese. Prive i mëson se programi i tyre në fushatën elektorale do të ndryshojë në 15 ditët e fundit. Ata kanë menduar që i gjithë organizimi spektakular me performanca të mëdha të jetë në ditët përmbyllëse për fushata, kështu duke kontraktuar shumë këngëtar, ndryshe nga ditët e fillimit.